Emisar i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se SHBA do t'i njohë rezultatet e zgjedhjeve në veri të Kosovës, pavarësisht bojkotimit të tyre nga lista serbska. Escobar në një deklarat për Tanjug ka thënë se fakti që disa parti politike bojkotojnë zgjedhjet nuk përcakton rezultatin e tyre dhe se SHBA do të njohë rezultatet e zgjedhjeve në çdo rast. Institucionet e Kosovës kanë thënë se zgjedhjet e jashtëzakonshme në veri të vendit do të mbahen në përputhje me ligjin dhe se KQZ-ja është duke bërë përgatitjet.